Si çdo herë edhe sot ne vijmë me vullnet pozitiv për me dhonë zgjidhje konstituimit të Kuvendit të Kosovës. Tashmë dihet që pamundësia për që ne të kemi kuvend të konstituum varet nga vota e partive opozitare. Në rast se ata kanë reflektuar, atëherë do të kemi ndryshim të gjendjes, në rast se jo, atëherë. Është arrit marrëveshje me dikën? A është tu punu për me arrit një marrëveshje me ndonjë prej partive qoftë, prej partive qoftë me ndonjë deputet individ që me ardhë në përfundim të krejt kësaj sage? Për neve është shumë e rëndësishme vullneti i plotë i gjithsecilit deputet. Për të mundësu një vullnet të plotë të deputetëve, ne kemi propozu mënyrën e zgjedhjes së kryetarit të Kuvendit përmes votës së fshehtë. Në këto rrethana, në rast se do të dështonte një votim i fshehtë, atëherë do të shtohet nevoja që thjesht të shihet për modalitetet e tjera. Ajo që dihet deri tash është, sikurse e ka thonë edhe dje kryeministri Kurti, me qenë se kryetari i Kuvendit i takon Vetëvendosjes, ai synon që pjesën e negociatave edhe të marrëveshjeve politike t'i ketë për qeverinë e ardhshme, po jo për Kuvendin, për çka në këtë rast kryetarin e Kuvendit, për çka është e definuar me kushtetutë që i takon Vetëvendosjes. Sikurse Lumir Abdixhiku ka deklaruar ditë më parë që askush nuk mund të flasë në emër të votave të LDK-së. A e ka pas për juve specifikisht pasi deklaratat e juaja pak ditë më parë kanë qenë në lidhje me LDK-n, po ashtu apo specifikisht për letrën e Kurtit, ku ndër të tjera flitet edhe për zgjedhjet e ardhshme dhe për mundësinë që LDK-ja të mos ndryshojë diçka në zgjedhje? Pak e vështirë me ju përgjigj këtyne pyetjeve hipotetike, po për mu nuk e di se si mundet me e pas, se besoj as që mundet me pas as për kryeministrin Kurti, për shkak se kërkush nuk pretendon që të flet në emën të deputetëve të partisë tjetër. Unë asnjëherë nuk e kom bo një pretendim të tillë. Bile shpesh herë flas vetëm në emrin tim personal, e jo nuk e jap të drejtë vetes shpesh herë me fol edhe për 6-shën e Guxos ose 48-shën e Vetëvendosjes. Kështu që nuk e di se ku ka aludu në këtë rast nëse dikush gjatë gjithë kësaj periudhës së sagës prej fillimit të prillit ose prej 15 prillit e kënej ka fol në emër të të tjerëve, janë partitë opozitare të cilët po dëshirojnë me përzgjedh emrin mbrenda lëvizjes Vetëvendosje. Sa i përket çështjes së emrit, se i mbeta borxh kësaj kolegës, çështja është që unë e kam thonë edhe herën e kalume, nuk është problem emri. Partitë politike, këtë rast disa prej tyre, sikurse ka qenë shefja e grupit parlamentar të LDK-s, ka deklaruar që sikurse të vijmë edhe 48 herë, sikurse të ndrrohen të gjithë 48 emra, ne nuk kemi votë për kryetarin e Kuvendit. Kështu që emri i përveçëm këtë rast i Albulena Haxhiut nuk është problemi. Problemi është diku tjetër. Faleminderit shumë, ditë mbarë.